Em dëgjoni, tash e lëshoni një herë brushat këtu. Lëshoni brushat. Para se me i pastru dhëmbët, duhet me i lavua dorat me spray me paloma me desinfektu sapon. Mas pari për bojone, e? Okej? Okay? Që e të vajkoj që ka këna me bojone. Apo? Okej? Okay? Që shëto? Që shëto dhe njëra. A? E, këna me shti qëto. Okej? Okay? Shti na qëto. Qëto që ka këna me qëto. Edhe tash pastruj mirë, tani shtim të kota, vini, pastrujnë dorat mirë. A, më shme, pali. E, rrë bashkë, pse pa do me i zhjeftu së kështë pas të po. Të lutem, e mirë shumë, tash, shëpëne. Ok, qëtëni të gotat këtu, shëni të gotat këtu. Ok, qëtëni o papëne, i pastrujnë mirë lëmbët, i pastron një vëmbët, i pastron një vëmbët, edhe tani ishtu një prapë të i meni me vete, ishtu një të fisët, okej? Okay? Në regull, ta zhvi që rritë vëjtë, një sekundë, të duhetem, së shumë, okej? A ma vëtë në pak, shimë që shpja bojnë, që shto ishtu një, okej? Okay? A përden, barda a përden tash? A me vështë? Bravo, shumë jetë, e musë ngutni, musë ngutni, e kini ka një gotë për me pështy. Ta shë e keni ka një gotë për me pështy. Okej? Okay? Mësë ngotëni. A ka këllë dërë? Po e ka këllë dërë të në vetë. Arin të sjepje e kjutëna? Në në shkoma. Lëni jo apër, ku që ajo është i utja. Bardhe të jepje, bardhe. Kjutëna arin. Edhe që kjo është i dentiste. E që është be i këmë? E në dëzani tash. Po, ka me pas të vetën e kanë. Edhe më nga një palumë. Nëse na duhet me pështy kojën, e kemi se cili e mbaj vete. Jo, lëni gotat njëre këto. Vesë paloma në bani, kur duhet me pështu e meni. Okej? Okej? Vlen të kjutma. Okej? Për cilja, edhe bardhet. Edhe bardhet për cilja të kjutma. Një shumë. Okej? A jeni gati? Vesë të hapje rani. Se ku me thëmë edhe pak. Musëm gotni, nëse keni nevoj me pështu. Nëse keni nevoj me pështy tani, pështy një të gotat e bala. Se da pjesim këto. Okej, okay. Të edhe një marë që shumë. Nja, dë, tre, mosë në gotëni. Amir. Pra, edhe pse është dritë po i pastrojmë, apo? Edhe ditën duhet një pastru si pas nevojes, apo? Mos me prit, me i pastru vetëm mbrëmje ose vetëm mëngjes. Po në mëngjes gjithmonë, gjatë ditës harë ka nevoj dhe mbrëmje para gjumit, apo? Edhe kur jeni weekend, kur keni pushim, duhet si kur sot që është djeli, apo? Edhe në ditëve të shkollës, edhe në ditëve të pushimeve, dimrore edhe verore, apo? Shumë, pëshinë në kojen, i keni palomat se cilë, apo? I keni are palomen, palomen, pëshinë në kojen të dhute. Bravo! Në do në pëshinë. Në pak të. Okej! A i pastrut? Po. A ju thojnë dhe në një në shtëpi që duhet një pastru ma gjatë, apo? Pastru një ju sërë zhuë një mëngjes, para gjumit edhe sërë ta një shim, edhe nëse nuk i pastru një 3-4 minuta, nuk është problem. Vishë pastru një sërë ta një shim, shpërlo një gojnë i pastru një dhëmbët, apo? Tash, kush e ka përfundu, le ta këthen brushen këto, le ta shtën të kisje e vetë, apo? Ja, do të një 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 Ake që të po. Vesh, atë për janës tjetë është të në. Për janës tjetë është të në, ma mire, ke? A mundësh? O. Hajde, hajde, së është hajde. Atë në dimoj pak, këtë duke? Mimi. Shëtë, ke? Ma lejt, këna me një rusë, edhe këna me pastru vëmbët, apo? Mundohë në grupe, apo? Në regullë? Edhe, kina mi shqicu dhëmbët, veç kina mi shqicu me sy, apo bardhe?
dhe pa i prek, veç me sy. Po mirë, po mirë, mirë. Apo edhe dhëmbë të arite s'kina mi pa vetë me sy. Apo arita? Ke, gafë. Ku jenë shkolla hi? Kjo Selin shkoll? Selmarida. A, Selin, Selmarida? Selin. Ashtë në? Në cilin vend? Në anë për Kosovë është të marrë izabë. Onë më shpëllim të në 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 në. Që i vesha atë informë. Apo? British School. Apo në British School. A e cilin klasë jeni ure? Dutën. Parën. Parën, a, blini koka maj madhe. O merë në cilin në shkollë? Të në zënë hadimi. Onë në shkollën fillore, shkolla fillore Abdulfrashëri. Në një karton në vëshëve. Ju prej tjeni qytetar, apo? Po. Kostu me kohna pi katundit, apo? A i pastor dhe ari? A me pëshin të kështë? Po, nëse do mëshin, jeshtu në të keset. A i kështu të kesja? A i kështu i branda vrabë? Shtu në të ke, a mund është me shtu ari? O, më të këtërë nuk jam shqiptarë së edaz jam. Së edaz? Sëdikurin? Për shëndetje i ndëruar Omer Svedeze? Bravo, Sëdikurin? Kur ke linë, sa vjetë i ke pas? Zero vjetë. Zero vjetë. Tash sa vjetë? Gjoshtë. Edo në gjoshtë. Barë sa vjetë tash? Në gjoshtë. A, katra. Bardën e kom shumë shokë të mirë. Apo bardë? A e në shokë të mirë në, apo? Qysh po kalon e këto mirë? Mirë. Bravo.